Rruga pranë shkollës është një rrezik permanent, është një rrugë magjistrale, e cila do më thonë vozitën në Shveci të palimituar. Kërkesat e tona kanë qenë të vazhdueshme, që nga 2015-ta, kur unë jam këto, që, si drejtor shkollës, që udhëheqë shkollën, kërkesat kanë qenë permanente, të vazhdueshme për të rritur sigurinë në rrugën pranë shkollës. Kemi realizuar disa kërkesa, për shembull është realizuar një kërkesë nga Ministria e Infrastrukturës për vibrim, sinjalizues vibrues, i cili pak a shumë ka ndikuar në ndaljen e shpejtësisë, po ashtu janë vendosur të policat e shtrinj, por ndërkohë ato janë eliminuar. Ashtu si që keni pa dhe vetë, rruga pranë shkollës është një rrezik permanent i cili po e cënon të lirinë edhe lëvizjen e fëmijëve tonë. Kemi pas edhe një aksident me fatalitet në 2018, ku një nxënës i klasës parafilor ka humbur jetën. Po ashtu në 2021 kemi pas edhe një rast tjetër ku një nxënës i klasës së 5 e ka godit një vetur dhe ka ikon. Për fatë të mirë, këtu s'ka pas fatalitet, vetëm ka pas në gërvishtje dhe lëndime më të leta.